Ndoshta mirë të futsalit mirë së ardhët në ndeshjen në kampinolin, në futsal në mes të skuadrave të Besës dhe PES. Ne fillimisht juftoj që me një minutë heshtje, pra të ngritin e këmbë dhe të anderojmë veprën e ish ushtarit të dy luftrave, pra UÇK-s dhe UÇP-MB-s, njerit nën kryetarit e klubit të futsalit Besa Arnisheni. Lavdi. Njëkosisht të ftoj kapitenet e dy skuadrave, Agon Rezgjën dhe Rial Shqeqerollin, që në nga një buqet i ullje gjithashtu të anderojnë pra veprën e njeriu të madhi cili nuk është në mesin tonë, për gjithësësi gjithmonë dhe të jetë në zemra tonë.